qarë që të mbullura e klienteliste të lidura me fie interes ashtë të teksuara financiare, por edhe mes fond familjar dhe krajinor kanalizojnë në logaritë e tyre bankare, fondet e akorduara nga institucionet financiare nërkomtare për zhvillimin e turizmit në Shqipëri, për mes menagjimit të objekteve kulturore dhe historike. Historia objekt e këti investigimi është saj për zakont, por aqe dhe flagranta, as trita likaj me profesion arkitekt punon të këfondi shqiptari zhvillimit dhe jep 300.000 dolar kompanisë Besnik Aliajt, Metropolis, si shërbim konsulence për një master plan për menagjimin e kalasë Gjirokastrës. Problemi është që Besnik Aliajt i emëruar në vitin 2016 nga Lull Basha në kryet të departamentit të planifikimit dhe zhvillimit urban të e demokratike, ka marë në pun bashorten e Astrit Alikaj, Sonja Jojeq në Universitetin Polis, ku Aliaj është themelues, rektor dhe bashkronar. Por, ndjekim historin që nga filimi. Në 8 mars të vitit 2021, fondi Shqiptar i Zhvillimit shpalli interesimin për shërbim konsulence për një master plan për menajimin e kalasë së Gjirokastrës me qëllim zhvillimin e mëtejshëm të turizmit. Shërbimi konsulences nga kompanitë interesuara kërkonte në kuadër të projektit të financuar nga Banka Botrore për zhvillimin e integruar urban dhe të turizmit në Shqipëri. Njoftimi mban në fund emrin e Astrit Alikaj, her koordinator projektesh dhe her në rolin e konsulentit. Protagonisti i këtij rasti, të veshur me dyshime të forta si dhe nëja litëse mes fondit shqiptar të zhvillimit dhe Universitetit Polis të Besnik Alijajt. Në garë kanë pjesë 8 kompani, të cilat shprejnë interesin për të ofruar shërbimin e konsulensës konkretisht. Firmat Triskelion Heritage Lead and Epcons Shpk, IRI, LTD e Swiss Contact. Arshea Asosjeti SRL e Geokonsulens e Ko e Ambakus SRI, Planet Sa e Planet Albania LTD. Vision Reconnection Service Private Limited, Heidi, SPA a culture heritage without board e Proskins Lee. Arkidada SRL e DEC partner i LC e IP3. Kazanova plus Hernandez e Metropolis LTD e GEK LTD. Tre muaj më pas, në një korik 2021, është palur fituese bashkimi i kompanive Kazanova plus Hernandez e Metropolis LTD dhe GEK me ofertë rreth 300 mijë dollar. Kompania Metropolis, e themeluar në vitin 2007 me objekt projektime konsulencë të tjerë, ka si administrator dhe bashkëpronar me 33% pikërisht Besnik Aliajn, pjesë e leadershipit të Lulzim Bashës dhe projektit të tij për të ardhur në pushtet. Përpos Aliajt, bashkëpronar të tjerë të kompanisë Metropolis janë Sotir Dhamo me 34% dhe Dritan Shutina me 33%. Besnik Alia është gjithashtu themelues, rektor dhe bashkëpronar i Universitetit Polis me 25% të aksioneve. Bashkëpronar të tjerë janë Dritan Shutina, Sotir Dhamo dhe Gazmenda Gjia. Pra, Treshja, Aliaj, Dhano dhe Shutina janë pronar edhe të kompanis Metropolis që u shpal fituese për shërbimin e konsulences edhe të Universitetit Polis. Pikërisht, Tek kë Universiteti Polis punon Sonja Jojic, u është aktualisht antare e Senatit Akademik të Universitetit Polis, pronarve të të cilit, bashorti i saj, Astrid Alikaj, u dha shërbimin e konsulencës me vler 300.000 dolar. Sonja Jojic është gjithashtu përgjejse e Departamentit Art dhe Design të Universitetit Polis. Lidjet dhe konflikt interesave duket se janë edhe më të thela, pasi disa vite më parë Edhe veta Astrid Alika i ka qëni punësuar nga Besnik Alijaj në Universitetin Polis. Astrid Alika dhe Besnik Alijaj vinë edhe nga Gjirokastra, fakt që e thekson më tej lidhjen me styre e cila reflektohet në diktimin e kompanis fituese për shërbimin e konsulences për projektin për një menajim më të mirë të kalasë e Gjirokastrës në funksion të turizmit. Lidhja mes Astrid Alikaj dhe Besnik Alijaj nuk është e vetëmja. Në këtë foto, të siguruar nga redaksia investigative e Shqiptaria.com, shfaqen Astrit Alikaj, personajji që ka tenderuar shërbimin e konsulences në emër të fondit Shqiptar të zhvillimit, bashortja e ti dhe Sotir Damo, bashkronar me Besnik Alijajn i kompanis Metropolis, e cila u shpal fituese. Fotoja të regoni o thjesht një njohje mes Alikaj dhe Damos, por edhe bashkimin e tyre në përgëzime familjare duke e theksuar dyshimet se shpalja. Fituese e kompanisë Metropolis për shërbimin e konsulenzës është diktuar pikërisht nga klientelizmi dhe konflikti i interesit.